Përshëndetje. Në qershor të vitit 2017, Erjon Veliaj, në përpjekje për të justifikuar rritjen e çmimit të ujit, premtoi se brenda 5 viteve, pra në 2022-shin, Tirana do të kishte furnizim 24 orë me ujë. Ndonë se kanë kaluar 5 vite nga ky premtim, sot Tirana jo vetëm që nuk ka 24 orë ujë, por ka më pak furnizim se ç'kishte para 5 vitesh, me gjithse çmimin e ka më të lartë. Të nderuar qytetar, juftoj të ndiqni videon se çfarë premtonte Erjon Veliaj. Politika tona për cilu 24 orë, duam që brenda 5 viteve me planin ton të investimeve, Tirana të ketë ujë 24 orë. Nëse dikush është i shqetësuar për atë 20 lekësh, mjafton vetëm 10 sekondat mbylliqesme. Sikur 10 sekondat kursej uji në ditë, as nuk e ndjen fare në faturë të gjithë diferencën e çmimit. Pra është e qartë që rritja e çmimit të ujit të pishëm nuk bëhet për të rikthyer Tiranës 24 orë ujë të pishëm, por për të grabitur parat e qytetarëve të Tiranës. Sot, pas 5 vitesh, familjet e Tiranës nga 40 lek paguajnë 60 lek për metër kub, ndorsa bizneset kanë çmim tjetër. Premtimi Erjon Veliaj, që drejton për 8 vitesh bashkinë e Tiranës, për 24 orë ujë dhe për të equr depozitat nga tarracat e pallateve dhe pse me çmim shumër më të lartë, jo vetëm që nuk ka përmirësuar situatën në Tiranë, por e ka përkeqësuar atë. Ndonë nëse çmimi ujt u rrit, sot pas 5 vitesh, kryeqyteti vuan ende mungesën e ujt dhe furnizimi me orare që në zonat caktura nuk shkon më shumë se 10 orë në ditë, madje, në disa zona, si pjesa e unazës së re, yzberisht shkon më pak se 10 orë në ditë. Për te premtimit për 24 orë ujë, Pinoku i Tiranës, Erjon Veliaj, i ka premtuar banorëve të unazës së re dhe yzberishtit se do të furnizonte me linjë alternative të Bovillës këtë zonë. Me gjithë paratë e hedhura, linja e Bovillës që shkon unazën e re sot nuk funksionon dhe nuk sjell asnjë metër kub ujë. Duke haruar premtimin e parë, kryebashkiaku Pinok i Tiranës tashmë për disa muajsh vetëm për efekt elektoral deklaron se këtë do të realizoj në 2024, pra në zgjedhjet e ardhshme lokale. Tirana nuk i duhet më një kryebashkiak mashtrues që bën çdo gjë për të mbajtur pushtetin. Koha e mashtrimeve ka marrë fund. Partia e Lirisë është e vendosur për të rikthyer llogaridhënien, transparencën, hapjen e këshillave bashkiake të Tiranës për qytetarët, që zëri tyre të dëgjohet dhe këshilli bashkiak të luftoj për të mbrojtur interesat e qytetit dhe të qytetarve. Ndaj të dashur qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, juftojmë të protestojmë në 12 nëntor, ora 16, për para Kryeministrisë, për grabitjen e qytetarve të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, për abuzimin me pronat e tyre, për shkeljen e ligjit, dhe varfrin në të cilën rilindja e ka futur vëndin. Faleminderit.